Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini sërish në kanalin tim në një tjetër video. Unë quhem Dora për të gjithë ju që nuk më njihni. Sot kemi një video të re, nuk kemi vlog. Sot kemi një video tjetër që ju pëlqen gjithashtu shumë, sepse do kemi një haul nga Temu, haul special, sepse ju dini unë kam lindur s'ka 7-8 javë. Edhe pak jam 8 javë postpartum. Akoma nuk futëm në rrobat e mia të vjetra, besoj se është normale. Për momentin po shijoj këtë procesin, po shijoj bebushin, po shijoj gjithë dhënien, po shijoj gjithçka. Edhe pak, se pastaj do t'i futemi fuqishëm sportit, regjimit ushqimor dhe gjithçka tjetër. Meqense unë tani është pranvera, rrobat e vjetra nuk më bien, kam vendosur të marr disa gjëra të reja në mënyrë që të kem edhe të vishem edhe të ndihem mirë me peshën timet që kam për momentin, sepse mendoj që veshja është shumë e rëndësishme për të ndjerë sa më shumë konfidente, cila do të qoftë pesha e trupit apo gjithçka tjetër. Kështu që sot kemi një haul nga Temu me disa rroba që kam marrë për t'i veshur tani në postpartum, dukur sa më mirë dhe për të ndjerë sa më mirë në trupin tim. Para se të filloj me haul, duhet ju them që Temu më ka dhënë një kod që doja vendos këtu, me të cilin në qoftë se jeni përdorues të rinj të aplikacionit të Temut, me këtë kodin do keni mundësi të merrni produkte me plot ulje. Po ja lë kodin këtu, gjithashtu edhe tek informacionet tek videoja poshtë, keni edhe linkun tek i cili mund klikoni dhe ju dirigjon me njëherë tek aplikacioni. Gjithashtu në qoftë se jeni në aplikacion, tek pjesa ku duhet të kërkoni diçka, vendosni kodin tim dhe aty ju dalin produktet. Të gjitha informacionet, linqet e gjithçka çfarë kam marrë do i keni poshtë këtu tek description. Do fillojmë me njëherë me haulin. T'ju tregoj se çfarë kam marrë. Të vazhdojmë me gjën e parë që më pëlqen me të vërtetë shumë dhe që është një gjë që duhet ta kemi në garderobë, sidomos tani në pranverë. Kam marrë këtë që është i shkurtër, sepse ka dalë shumë tani në mod, le të themi, trençet që janë të shkurtra, kështu. Unë kam një të gjatë, por nuk kisha një të shkurt. Është kjo ngjyra bezh klasike që shkon me të gjitha. Me të vërtetë materiali është super për çmimin që ka. Është shumë e freskët, shumë e bukur. Është me të ripin këtu. Shikojeni pak. Mund ta shtrëngoni me jakën, këtu sipër ka këto shpatullat këtë pjesën. Është me vërtet super, siç mund ta shikoni. Materiali, të them drejtën, është mjaftueshëm i mirë për çmimin që ka. Ngjyra bezh, ngjyrë klasike, vendosa ta marr këtë ngjyrën sepse shkon më shumë me rrobat që un kam, më shumë tek bezha, bardh, sidomos tani në pranverë, pse jo. Duhej edhe e mora dhe më rrinte goxha mirë. Ja vlen dhe jam shumë e lumtur që e mora. Do vesh tani sepse do bëjmë një udhtim të vogël, po ja them këtu me ohemën. Kështu që do e marr me vete. Gjëja e dytë që kam marrë është një bluzë. Kjo është bluza e pranverës, patjetër që doja ta merrja një të tillë. Dhe mora tek Temu. Shikoni pak sa e bukur që është. Fillojmë një herë këtu te krahët. Është me këtë pjesën këtu e qëndisur si punë dantele. Edhe këtu është me plastik, super për ne që i kemi pak krahët të polak. Dhe unë i kam fakt pak kompleks krahët e mi. Njëtë edhe këtu. Shikoni pak sa bukur vjen këtu. Ka këto 3 fjongët para që janë të lidhme, që e bëjnë të bluzën të bukur. Dhe në fund fare është kështu, pra vjen e gjerë, gjithashtu për ne që kemi pak, që kemi barkun, që kemi lindur. Është e rëndësishme të veshim rroba që të ndihemi sa më mirë me trupin tonë. Në fakt, kjo në fakt më rrinte shumë mirë, por vetëm pak tek kjo e dyta këtu, sikur e ndjeja vitën që jam e shtrëngume, pak si jo shumë rehat, t'ju them drejtën, kështu që nuk e di çfarë mase e kam marrë, por që ta keni parasysh nëse jeni pak a shumë masa ime tani, merrni një masë më të madhe, sepse është pak e ngushtë këtu. Paktën mua më rrinte pak ngushtë kjo pjesa. Dhe po, kjo ishte trikoja që mora dhe jam shumë e lumtur sepse po kërkoja të merrja një të tillë ta kem në garderobë për këtë verë, pranverë. Gjëja tjetër është një kostum. Tani, shumë të në kohës për momentin jam në shtëpi, gjithashtu dalim bëjmë xhiro
gati çdo ditë me ohemën. Dhe më duhen pak një kostum i rehatshëm, sportiv. Dhe pash këtë kostumin tek Temu dhe e mora. Është me këtë pjesën sipër, shikoni pak ngjyrën. Më pëlqeu ngjyra, t'ju them drejtën, ngjyrë pranvere. Tu në kamera nuk më duket tamam sikur është, por është ngjyrë jeshile. Këtu më duket pak si bëj qiell, por jo, është ngjyrë jeshile. Super, ka 2 xhepa këtu. Edhe xhepin tjetër këtu. Është me kapuç, fiks tamam për të bërë xhirot tona të pasdites apo të mëngjesit me ohemën, ku t'jem rehat. Për juve që më ndiqni në Instagram, e kam bërë një reels se kam veshur këtë bluzën. Është me zinxhir, benefiti për neve që japim bebës për të pirë me gji. Gjithë këto vjen gjithashtu edhe pjesa poshtë, por janë pantallonat. Pantallonat më duken pak të shkurtra, t'ju them drejtën. Ndoshta është kështu, duhet të rrinë kështu, ose nga që unë jam e mbushur sipër dhe i ngrej pak. Pantallonat janë goxha elastike, me 2 xhepa këtu, edhe materiali është okej. Edhe vinë të gjera në fund. Më rrinte goxha mirë ky kostumi. Vendos një video diku këtu që ta shikoni, ta keni pak parasysh. Gjithmonë tek Temu, nëse doni të përsisni diçka, shikojeni gjithmonë komentet, review-t që kanë dhënë njerëzit, sepse aty vendosin edhe foto njerëzit se si u rrin atyre vetë produkti i veshur. Një gjë tjetër që në fakt jam e zhgënjur dhe nuk më bënin, janë këto jeanset. Janë super ngjyrë. Do me thonë, prandaj e mora, sepse më duheshin një palë ngjyrë të tillë. Nuk kisha këtë ngjyrën kaq të bukur blu të errët, do me thonë tamam jeansi i errët. Nuk më bien dhe s'kam sy t'ja tregoj se si rrin, por që jam e bindur dhe du t'i vë qëllim vetes që të më bien. Brenda 2 muajsh ndoshta, nuk e di akoma. Por që i mora XL dhe duhet i kisha marrë XXL. Në fakt, problemi është të këto jeanset, se shikoni pak janë super të bukura, vinë kështu të gjëra në fund, do me thënë janë me bel, shikoni pak. E vetmja gjë që është se këtu nuk më futën kofshat dhe nuk më ngjiten sipër, se besoj se po të ngjiten te kofshat do mërthehet, do mbyllen këtu sipër. Por do e provoj edhe një herë dhe në qoftë se më bien, do ju ale këtu një video, sepse ditën kur i hapa i provova, nuk më bënin edhe e lash. Por që janë me të vërtet super jeanset. Jam kështu, ju thash, vinë të gjëra në fund, super ngjyrë, super material. Me të vërtet jam shumë e habitur dhe nuk është se kushton shumë shtrenjtë, do ja lë këtu foton, ta shikoni edhe çmimin. Dhe jam me të vërtet e mahnitur nga kualiteti i jeanseve që ka Temu. Pra, është hera parë që unë marr një palë jeans aty dhe jam me të vërtet e habitur. Këto jeanset një ditë do jemi këtu, do ta dokumentojmë. Do shikoni edhe juve. Por që ja vlen super kualiteti. Pastaj, gjëja tjetër është një gjë shumë cute, shumë funny, sepse unë do filloj tani të bëj yoga postnatal, avash, gjithashtu të pilat postnatal, që janë specifik për postpartum, do me thënë që fillohet avash, do me thënë duhet ta qel rrugën e aktivitetit fizik me me yoga dhe me pilat. Mendoj që është mënyra më e mirë dhe më e lehtë për të futur avash dhe për të vazhduar për të bërë sporte më të vështira. Prandaj mendova të marr këtë kombinoshen, që është shumë e bukur. Shikoni pak çfarë ngjyre. Unë vdes për ngjyrën beige, nëse e keni kuptuar. Është kështu, do me thënë është stretch. Këtu ka këtë pjesën këtu që të futet edhe gishti. Besoj e kuptoni. Dhe është goxha elastike, pra që nuk e kam provuar, por do e vendos një video këtu, por që kjo ju bjen gjitha përmasave, sepse është goxha stretch edhe këtu te barku të mbledh mirë. Pastaj pjesa e kofshëve është gjithashtu stretch dhe vjen në fakt kështu. Pra është thjesht një kombinoshe, por gjithashtu edhe për të dalë për të bërë një shëtitje, për të ecur, është super dhe mund të bëhet një outfit shumë i bukur me një par çarape gjata, me një par atletike, edhe këtë do duket shumë lezetshëm. Shumë shpejt do ma shikoni të veshur, nëse më ndiqni në Instagram, sepse do e kombinoj dhe do bëj një look bashkë me këta. Gjërat e tjera që kam marrë janë plot recipeta për gjithënjen. Kam marrë 1, 2, 3, 4, 5. Pra ishin një set i tillë që ishin me ngjyra të ndryshme. Në recipeta gjithënje, me të cilat mund bësh edhe sport, sepse t'ju tregoj, shikoni pak. E kanë këtë këtu ku hapet dhe i e bebit për të pirë.
Si tip truporesh kishin goxha support se I provova. Do në t'jep një bebit G, të ushqeni bebin me G, këshilla ime është merrni sa më shumë marcipeta sepse duhen ndruar çdo ditë sepse jo djersiteni, jo kullon, jo, domethënë higjien, ju duhen goxha për t'i ndruar për çdo ditë. Kështu si punë trupore më pëlqejnë më shumë sepse mund t'i vesh edhe në sport këto, që kishin me të vërtet një mbanin goxha mirë, pse jo. Edhe siç ju thash kam marrë ngjyrat të ndryshme që t'i veshi. Për të kombinuar outfitin e sportit, pilates, jogës, kam marrë edhe këto të dyja bandat që janë për flokët. Një ngjyrë të zezë dhe një ngjyrë bezh, besoj se shkon me atë që ju tregova. Vendos që ju tregoj. Sidomos tani në pranverë kisha me të vërtet nevojë për këto sepse vendos këtë edhe ja, edhe krijohet edhe një si look. Shkokat ju të drejtën, pse jo, ti mbaj edhe në shtëpi dhe kur janë flokët të palara, kjo bën punë. Tjetër çfarë kam marrë, janë çorape, kam marrë të pafër me çorape, janë 2, 3, 4, 5 palë çorape, nuk janë shumë të gjata, po as të shkurtra, tamam mesatare, dhe janë me këto figurat këto shumë cute të ndryshme, që duken lezetshëm. Çorape mo, t'i ndrojmë tani verë pran verë, çorapet ndrohen shpesh edhe pse jo thash, ti marr ti kem. Gjëja e fundit që mora janë këto vëthët. Shikoni pak sa cute dhe sa të bukur që janë. Në fakt I kisha këto, I kam pasur, por më ka humbur njëri nga të dy. Dhe kishte ngelur vetëm një dhe me vërtet më pëlqenin shumë, kështu që thash okay, po I porositë tek Temu që t'i kem edhe t'i vendos sepse janë shumë cute. Këto ishin gjitha gjërat që unë kam porositur kësaj herë tek Temu. Ishin më shumë gjëra që kisha marrë sepse më duheshin dhe kisha nevojë. Mos harroni edhe një herë doja lë këtu kodin me të cilin mund të përfitoni produkte me plot ulje. Mjafton të veni kodin aty ku kërkoni një produkt ose mund të klikoni direkt tek linku që do e vendos këtu dhe ju dërgoj me njëherë tek faqja. Gjitha linqet e gjitha produkteve I gjeni këtu poshtë. Nëse keni ndonjë pyetje, mund të më shkruani edhe në Instagram. Uroj shumë që ky video t'ju ketë pëlqyer, një video pak më ndryshe. Më thoni nëse doni video të tjera të tilla, sepse mua t'ju them drejtën më pëlqen të bëj sa më shumë vlog, por që pse jo që të pëlqen juve, mund të bëjmë edhe haul. Ju përqafoj shumë dhe bashkë do shihemi tek video radhës. Po ju leo pak një hint se që do jesë video e radhës, do shkojmë me një udhëtim të vogël ne të tre për herë të parë me Ohejmën. Dhe mezi presta ndaj eksperiencën këto. Uroj një ditë sa më të bukur dhe bashkë jemi në videon e radhës. Ciao!